Kjo është shtëpia e Imer Elshanit, i Aronit babës tem që në kanë Gjermani. E pe Aronit babës kanë ndru jetë, veç ky është Imeri, edhe një unë Gllogac Drenicët në Rifat. Tjerët kanë ndru jetë, edhe baba kanë ndru jetë. E unë për shpirt babës, i kom vizitu, i vizitoj haloshë ka kam metë. Sot data 22, jam në Ostrozub, te Aroni babës tam, te Imer Elshani, po, që e kanë qu mirë në Gjermani, në Bietigheim, Bissingen janë konë bashkë, që aty unë ato konë Ludwigsburgi, ku e ka pas zyren vllavi i Sofgërvallës babi, edhe mu ka ro me nejnë Bietigheim me Imerin, e unë shpesh e vi e shoh këtu, Imerin, që e kam jaran babës. Unë jo jam ka Tjera unë babës kanë hesket vishkë dhe një Rifat në Drenicë, që ka tu ka mi Po, falë. që ka tu. Hajde, Imer, që që ke qu me babën tem me Delit Baftin? Vallo velova e rahmeti po shpirti as me babë tem ma mirë se kemi qu. Se smolja kon i vendosët. Smolja kon një pu, jo, nuk ka pos. Smolja dërradhi nuk ka kon kur. Kur, edhe ka prit musafir. A u kon fetor, a vish fetor, a vish a fetor. Ja, s'ka lo, s'ka lo, vak pa fol. E, faleminderit. Ja, ato, unë s'ka di, dhe di, unë për veti, si kum naj më shasi, po të ti veti ku aty, na rrishëm bashkë. Ja, va qashtë. Ja, ai va s'ka lo. Dhe dhe baba të ka të shty. A, e s'ka lo vakt pa fol. Rahmeti po shpirti, po, qërë deka, deka s'pa të vetë. Ja, valla ju, ja, la ja unë të babgjyshit dhe të babës në ecën krejt, sa ku mujt kun shku i kun vizitu krejt. Edhe ty që s'di sa herë që po. Edhe një, që ku kom këtë mikin miru shtë. Po. Sa floshin, gjithë e ka përmen. Edhe ti kënaj me to. Po. Sa, po edhe i kom thoj, i Po, kom thoj. alo. Po, mora, i kom thoj ti ta pa virë për shku, pse unë e kërë s'pa kom, ja. Po. Valloj, tha kur tu shku, thash, po, duhet me thirr në telefon. Qashtë. Thash aty, a qëllon aty, a qëllon, që... Ja, po, numër të me kiti. A? Numër të me kiti. Po, e kom unë. Thirrën kur dush dilni, që pa temin kë? Mustafa Thoshi. Mustafa. Mustafa. A i graf thirri? Po, ma që kjo? E, po merre Mustafa kur dush e dilni. Po, kjo e kom që kë? Po, e shë që. Kjo e kom oficer. Ani valla kur tani dilni. Mustafa I merr vjen mirë mu që të pash, e që të ki halo, se po këshyra ne shkon salloni mshel, edhe karrikat e mlune, drejtë me thonë thash ja në Gjermani, ja ka dek. Ja ka Por dek. erdha këtej, po Ja, gjallë, po, që po, që po, që të ka ki dek, gjallë. halo, halo, gjallë, Ja, ja, Inshallah na leo na i ditë Zoti halo. Ani merr, inshallah je mirë gjithë. Aty hasha veç për edhe ja. A, po, Se s'kiti. Inshallah je Jo, mirë, ti ta mirë, mirë. ti nuk më thon parim krejt. Po. Që të bashkë jem, që ta dy rrim e bom kanat. A, po, inshallah për të mirë. Se